Qeveria shqiptare duhet të vazhdojë reformën në rritjen e pagave dhe pensioneve për të gjitha kategoritë, duke u përshtatur zhvillimeve të reja social-ekonomike. Kërkesa është bërë nga Konfederata e Sindikateve të Shqipërisë gjatë një takimi të zhvilluar në Lezhë me pjesëmarrjen e drejtuesve të sindikateve nga i gjithë rajoni i Veriut. Çështja e pagave duhet parë në themel, duke rrit jo vetëm pagën minimale sistem, por dhe pagën reale, do të ndikojmë edhe për rritjen e forcimin dhe konsolidimin e skemës së pensioneve, rritjen e pensioneve. Tashmë ka arkua që pensionet duhet të psojnë një rritje drastike. Kreu i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, Kol Nikolaj, paralajmëroi reagim të ashpër deri në grevë nëse nuk do të merre në konsiderat problematikat e sektorit të arsimit. Veçanërisht sindikatat e arsimit po mendojnë që nëse rrogat nuk do rritën nga fillimi i shtatorit për gjithë arsimtarët, gjithë sistemin e arsimit parëuniversitar, atëherë Konfederata e Sindikatave do të shohë qëndrimin e saj ndoshta për bëvën një grevë në sektorin e arsimit, jo vetëm për rritjen e pagave, por dhe probleme të tjera, veçanërisht për mungesën e dialogut social në këtë sektor dhe për anashkalimin e Konfederatës së Sindikatave në dialogun social, por edhe probleme të tjera në lidhje me arsimtarët. Gjetë këti takimi, përfaqësuesit e sindikatave të rajonit të Veriut ngritën njësër problematikash në zonat që ata mbulojnë.